Cilave kushta? Praktikisht ata kontenjerët janë super të mlej, edhe është një lloj, si thua, pra ose nuk përshtatet uji. Ja, përshtatet plotësisht. Përshtatet do të shkohej në H2O, do të bëj zero dhe pastaj do të filtroheshin para gjithë ujrat që do përdoreshin, do filtroheshin para se të rihidheshin në liqenin e Pogradec. Sef, nga e marim salmonin e për kuriozitet nga Norvegjia, apo po t'jemi me fat, po t'jemi me fat. Shumë luks po t'vi nga Norvegjia. Sepse dhe çmimi Shqipëri është goxha i shtrejnë të salmonin. Problemi e se ne nuk e arrim, nuk kemi treg për të marrë, po themon unë, një kontenjer, një anije, ku di qatë thamë, nga Norvegjia, kështë që merët që copa. Nga shtetet shinja. Po, për shembull, e njëjta është edhe për sojën. Nuk është në interesin tuaj, po mase për ta ditë lekshikusit, soja është një prodhim që është kthyer gati domosdoshëm në ushqimin e baktive, lopëve, pulave, derave të tjera me radhë, këto komplekse që i kanë. Disa herë është bërë përpjekje edhe nga ambasada amerikane USAID-i për ta sjellë, por një vapor nga Amerika me sojë nuk menaxhohet, kështu që ne e marrim nga këto të tjerë dhe është goxha me kosto të lartë. Sa interesante. Po, dieta ushqimore ka ndryshuar këtu tek ne, Engelet, dhe kur flas dieta ushqimore, kjo menuja që është futur aziatike, kjo menuja që futet më pas për teme zetares, që duham të testojmë, araben. Tashi, sigurisht që këtu ka ndryshuar se ka ndikime pa tjetër në kulinari, ka ndikime lëvizja e njerëzve, dalja, ka marrë ndikime të njerëz e huaja, që kjo nuk është një gjë e keqe. Me gjitha të, ka ndryshuar, kemi ndryshime për keq, dhe pastaj po fillojnë të ndërgjejsohen njerëzit për të rukëthyre në ngrënë në shëndetshme. Para 9 vjetës, kemi pas një, baset e varfëria, nga varfëria, kemi pas një regjim ushqimor më të shëndetshëm. Hanim shumë dërzavate, hanim pak proteina, se nuk kishim akses të proteinat, me gjitha të ishte e shëndetshme. Bonim dhe shumë aktivitet fizik, sepse nuk kishim makina, lëviznim këmë. Ndërkohë që pas 9 vjetës, fillimi i bumit ekonomik, apo zhvillimi ekonomik, që njerëzit filluan të kishin akses më shumë në ushqime proteinike, dhe pasiviteti bën që njerëzit fillojnë të kishin probleme të mbi peshës dhe të obezitetit, që i kemi në rritje tashmë statistikat. Kjo për një periudhë gjatë që ndiheshin pak edhe të ndiheshin mirë dhe psikologjikisht, sepse duke pasur, duke ardhur nga një periudhë varfërie në një periudhë që kishin në akses dhe mundësi ekonomike për të ushqyer në sasira të mira, në sasira, bëri që ndiheshin në pak dhe krenar njerëz që kemi të ham tash dhe pa ditur pasojat që i vinin në shëndet. Pas kaluan kohë dhe filluan të ndjejnë pasojat, që filluan u rriten problemet e diabetit, filluan të rriten problemet e smundjeve kardiovaskulare, të cilat ishin më pak në vite më parë, dhe fillon të ndërgjegjësohet që u pa që problemi ishte kjo ushqimi. Nga ana tjetër, informacioni që për ndërgjegjësimin e mënyrës të ngrënit, kanë filluar tashmë të ndryshojmë, shkojmë në anën tjetër që të fillojmë të kujdesemi për ushqimin. Megjithatë, ndërhyrja e kulinarive të ndryshme nuk është që na krijon probleme. Problemi është orientimi ndaj mënyrave për të rënë të dietave, për të rënë nga pesha dhe për të ushqyer që trumbetohen si ushqime të shëndetshme. Për shumë vite me radhë, dieta mediterane është dieta më e mirë dhe më e shëndetshme dhe mënyra më e mirë të ushqyerit, që është tashmë po kthehet në një kështu edhe të UNESCO-s, një trashëgimi e qartë që duhet të luajtur. Duhet jemi të kujdesshëm të orientohemi. Ne jemi një vend mesdhetar. Ne jemi një vend mesdhetar dhe jemi të patë, kemi një fatmirësisht na ka dhënë natyra katër stin të përcaktuara të vitit, diell, det, mal, që i kemi të gjitha larmishmëritë e ushqimit. Kemi peshkun, kemi vajin e ullirit, kemi drithra, kemi mishin, kështu që jemi një zonë mesdhetare dhe përshtatshme që na ofron fruta me rezervate pa fund, që na ofron të gjitha mundësit për të pasur një ushqim të shëndetshëm. Mjafton të konsumojmë produktet e vendit, mjafton të konsumojmë ato që neve na ofron pa shkuar pastaj në produkte të importuara që na vinë nga shumë larg dhe që na duket sikur na bëjnë mrekullira, le të themi avokadoja. Nuk po them që avokadoja është një ushqim i pashëndetshëm, por jo domosdoshmërisht e kemi të domosdoshmë ta kemi në menun tonë. Ne kemi yndyrën e peshkut, kemi yndyrën e vajit ullirit që i kemi shumë të mira dhe i kemi sa më afër. Nuk bëjmë kilometra të tëra, por nuk rrinë stoqeve
magazinave apo kamioneve për të ardhur tek neve. Kështu që i marrim më të plota vlerat ushqyese. Kjo do të jetë zavatë e vendit. Po. Po, përfundoje që të jamë e fjalën në Zefit. Alo? Po, jemi ne, Gjelet. Ata një shkëputje që nuk po ju dëgjoj. Po. Me pak fjalë do të thoja që konsumimi ushqimeve të vendit, edhe nëse ne tentojmë të bëjmë është më i mirë sepse nuk bën as atë transportin, thuaj.